Qeveria shqiptare zhvilloi këtë të njëjtën ceremoninë për dhënien e gardës ushtarake kolonel për sportistës kampion të Shqipërisë dhe Kosovës që kanë nderuar vendin në lojra olimpike, por edhe në kampionatet europiane dhe botërore. Kryeministri Rama gjatë dhënies së gardave ushtarake për sportistët elitar të Kosovës dhe Shqipërisë, tha se sot shqiptarët nuk e ulin më kokën nga turpi i së shkuarës, por detyroheshin të ikin për një mundësi më të mirë. Na ka ndodhur në të shkuarën jo fort largët që të shikojmë se si djem të talentuar, të përkushtuar, të fuqishëm, të zotë, kanë ngritur flamuj shtetesh tjera në për aktivitetet ndërkombëtare. Gjatë fjalës së tij, Rama u shpreh se brenda pak vitësh pagat e ushtarakëve do të rriten dhe do të paguhen me mesatarën e NATO-s. Sepse ne i kemi rritur pagat e forcave armatosura në vim dhe do të vazhdojmë të rrisim dhe ambicia jonë është që të gjithë ata që veshin uniformën e forcave armatosura të Republikës së Shqipërisë kur shkojnë misione ndërkombëtare mos ta shikojnë asnjë nga poshtë lart prej kolegëve tyre të vendeve të tjera të NATO-s. Ushtarakët tanë do të paguhen me mesatarën e lartë të NATO-s dhe kjo do të ndodhë jo mbas 10 vjetësh, por në pak vitet që vinë. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi tha se sot është një ditë e veçantë, pasi elita e sportit shqiptar i bashkohet forcave të armatosura. Kjo që po bëjmë sot ka një leverdi të dyfisht. Natyrisht jesh ushtarak i lartë me gradë madhore në forcat armatosura është pa dyshim nderi më i madh që mund të t'jap vendi yt, edhe gjurma më e fortë që lënë historinë tënde personale edhe familjare, por nuk përfitojnë vetëm ushtarakët, nuk përfitojnë vetëm sportistët, përfiton gjithë forca armatosur. Gjykata kushtetuese nuk ka kaluar për shqyrtim kërkesën e deputeteve të Partisë Demokratike për të shpallur antikushtetuese zgjedhjen e Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave. Kushtetuesja gjeti papajtueshmërinë në anën formale të kërkesës dhe sipas deputetes nismëtare Ina Zhupa, opozita do t'i drejtohet sërish gjykatës me një kërkesë së re të plotësuar. Partia Demokratike pretendon se Gjinushi është zgjedhur në kundërshtim me kushtetutën pasi në momentin e votimit ka qenë i angazhuar në politikë si kryetari i Partisë Socialdemokrate. Përfshirja në politikë sipas ligjit të Akademisë së Shkencave është një kriter përjashtues për kandidatët që duan të zgjidhen në krye të saj. Ndërkohë, vetë Akademia e Shkencave është përfshirë një debat të brendshëm me një propozim të dorëzuar në kuvend për ndryshimin e ligjit. Sipas propozimit, një antar mund të ushtrojë dy mandate radhazi si kryetare i akademisë. Propozimi është kundërshtuar nga akademiku Artan Fuga, që ka shpallur kandidaturën për zgjedhjen që mbahet këtë vit. Ai thosë se ndryshimet synojnë kapjen e këtij institucioni nga ana e Skënder Gjinushit. Një tjetër kallëzim penal që referuar në SPAK për ish-kryeministin Sali Berisha dhe Ilir Metën, për rolin e tyre në aferën e privatizimit të hecave në Ulës, Shkopet, Bistrica 1 dhe Bistrica 2. Disa javë para zgjedhjeve parlamentare të 23 qershorit 2013, materiali i kallëzues mban firmën e avokatit Hidajet Beshiri, i cili për post Metës dhe Berishës kërkon ndjekjen penale për ish-ministrin e financave Ridvan Bode, të ish-ministrit e energjetikës Edmond Axhinasto, ish-zëvendës ministrin e energjetikës Sokol Dervishaj dhe ish-drejtorin e Kesh Angel Zeqo. Në kallëzim thuhet se ish-zyrtarët në fjalë në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kaluar në duart e privatit pasurisë publike, në kundërshti flagrante me ligjet dhe në mënyrë korruptive, duke shkaktuar një dëm me vlerë 232 milion euro. Në kallëzim pretendohet se kanë kryer disa vepra penale si korrupsion, pastrim parash, shkelje të barazisë në tendera, organizatë kriminale, fshehje pasurisë të tjerë. Sipas kallëzimit Sali Berisha, Ilir Meta dhe grupi tyre, pasi kanë shitur pasuritë publike kanë ndarë më pas interesat, pasi kompania private ka fituar rreth 10 milion euro çdo vit, pa kryer asnjë investim. Qeveria shqiptare do të marrë të paktën 40 milion dollar pranë Bankës Botërore për një projekt të emëruar zhvillimi i mundësive që ndryshmërisë dhe mbështetjes ekonomike. Në një seri dokumentash të bërë publike të tilla si plani i angazhimit dhe palëve të interesuara, plani i angazhimit mjedisor dhe social, apo përmbledhje vlerësimi social dhe mjedisor, jepen edhe disa detaje të këtij projekti i cili pritet të kalojë në bord në shtator të këtij viti. Sipas dokumenteve, përftuesit e projektit përfshijnë familjet e varfra që janë aktualisht përftues të ndihmës ekonomike, që do të marrin mbështetje shtesë përmes rritjes së përshtatshmërisë dhe reformës së përftimit për fëmijët. Familjet e reja që do të kenë të drejtë të bashkojnë ndihmës ekonomike për shkak të rifreskimit të kriterëve të përftueshmërisë dhe metodës së targetimit. Përftuesit e ndihmës ekonomike të aftë për punë që do të marrin mbështetje të mëtejshme nëpërmjet zgjerimit të programeve të nxitjes së punësimit. Projekti ka tre komponent ku komponenti i parë fokusohet në rritjen e punësimit të përftuesit të ndihmës sociale dhe mbështetjen e kalimit të tyre në tregun e punës duke propozuar një zgjerim të shërbimeve të punësimit të ofruar për përfituesit e NE.
Komponent ka një vlerë 15 milion dollar të ndarë me 3 në komponent të tjerë të veçantë. Komponenti i dytë synon të përmirësoj performancën e sistemit të ndihmës sociale, duke siguruar ruajtjen e arritjeve ose përmirësimin e reformave të mëparshme në zonat e vlerësimit të ndihmës ekonomike dhe të aftësisë të kufizuar, duke rifriskuar rregullat e daljes nga skema për përfituesit e ndihmës ekonomike, duke rritur performancën e bashkëpërfitimeve të ndihmës sociale për të arritur kapitalin njerëzor në gjeneratat e ardhshme dhe forcimi i kapitaleve të asistencës sociale për të zgjeruar gjatë kohës së goditjeve. Gjykata speciale e Kosovës me Selina Ha ka nxjerrë të njëjtën një vendim me të cilin e detyron ish-komandantin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës Salim Mustafën t'u paguajë 207.000 euro viktimave të vrasjes së palishme, ndalimit arbitrar dhe torturës. Më 16 dhjetor 2022 Mustafa u dënua me 26 vite burg nga gjykata speciale, si akuzuar për këto vepra që sipas gjykatës janë kryer në vitin 99 kur në Kosovë po zhvilloi lufta mes ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe forcave serbe. Si pas akt akuzës, Ali Mustafa i njohur si Komandant Sali, ka qenë komandant i njësitit Gueril Bia, njësit brenda zonës operative të Lapit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Gjykata speciale hetojnë krimet e pretenduara të pjestarve të UÇK-s të kryera ndaj pakicave etnike dhe rivalve politik nga janari vitit 1998 deri në dhjetor të vitit 2000. Në shpallin e urdrit për zhdëmtim më 6 prill 2023, gjykata konstatoi se janë 8 viktima, të cilave do t'u takoj dëshpërblimi. Tri prej tyre konsiderohen viktima të drejtë për drejta, përkatësisht sipas vendimit të gjykatës, personat kanë qenë të ndaluar në një qendër ndalimi në Zalcë dhe kanë mësuar dëmtime fizike dhe mendore nga keqtrajtimi. Sipas gjykatës, atyre ju është shkaktuar edhe dëm material pasi ai keqtrajtim u kishte ndryshuar rrjedhën e jetës dhe u kishte pamundësuar zhvillimin e një karriere. Për këto viktima me urdhër të gjykatës u përcaktua dëmshpërblimi prej 80.000 euro, 60.000 euro dhe përkatësisht 30.000 euro. Tutje në urdhër u përfshin edhe 5 viktima jo të drejtë për drejta që janë familjarë të një personi të vdekur në prill të vitit 99, vdekja të cilët si pas gjykatës mund të atribuohet veprimeve dhe mosveprimeve të zotit Salim Mustafa si komandant i BIA-s. Këta familjarë u dëmshpërblyen veç e veç, 3 prej tyre me nga 10.000 euro, një me 5.000 dhe një me 2.000 euro. Si pas vendimit të gjykatës, përgjegjësinë e pagesave së këtyre dëmëve e ka ekskluzivisht Salim Mustafa. Aktualisht sipas gjykatës është konstatuar se Mustafa nuk i zotëron mjetet për ta bërë këtë pagesë dhe kështu pritet përcaktimi një autoriteti mbikëqyrës në lidhje me zbatimin e urdhrit për dëmshpërblim, i cili do të përcaktojë dhe mohollësisht mundësitë financiare të Mustafës për të paguar dëmshpërblimin. Më tutje buxheti i shtetit të Kosovës përmes Ministrisë së Drejtësisë është përmendur si opsion për të siguruar pagesën e viktimave. Por si parashikohet zhdëmtimi i viktimave brenda gjykatës speciale? Në ligjin përmes së cilës është krijuar kjo gjykatë parashihet se viktimat e konstatuara të krimeve brenda jurisdiksionit të kësaj gjykate kanë edhe të drejtën e zhdëmtimit. Ligji parashet që gjykata mund të shpallë urdhër të drejtpërdrejtë për zhdëmtim apo në disa raste edhe të udhëzojë viktimat që të ngrenë padinë civile në gjykatat e tjera të Kosovës. Në shpalljen e urdhrit për zhdëmtim ndaj viktimave të krimeve të Salim Mustafës, trupi gjykues kritikoi shtetin e Kosovës që nuk ka përgatitur ndonjë plan apo program të veçantë për të ndihmuar në dëmshpërblimin e viktimave që janë të përfshirë në proceset që trajton kjo gjykatë. Trupi gjykues vuri re faktin që Kosova nuk ndërmori asnjë hap për të përgatitur për mundësinë e zhdëmtimit të viktimave, tha gjykatës se mbapi Veltfolia, e cila shtoi se rekomandohet që të krijohet një fond i veçantë për këtë qëllim. Rikujtojmë se në vitin 2015 kur Kuvendi i Kosovës ka miratuar ligjin për gjykatën speciale, deputetët kanë miratuar edhe një ligj tjetër që ua garantonte të akuzuarve potencial mbështetje financiare. Në dy vitet e fundit, buxheti i Kosovës ka ndarë mbi 13 milion euro për qytetarët akuzuar në këtë gjykatë. Por për çfarë u dënua Salim Mustafa? Ai është akuzuar për ndalim arbitrar, trajtimi zor, torturë dhe vrasje palishme. Këto krime është thënë se janë kryer në kompleksin e ndalimit në Zalcë, në Kosovë, në prill të vitit 1999. Megjithatë, vetë Mustafa është deklaruar i pafajshëm për këto krime. Kryegjykuesja Veltfolia ka thënë para shpalljes së vendimit se ka mendime të gabuara se akuzat janë kundër ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe popullit të Kosovës. Në asnjë moment nuk është gjykuar UÇK-ja, ka thënë ajo. Në një rast Mustafa ka konsideruar gjykatën si zyrë të Gestapos, referencë për shërbimin sekret policor në kohën e Gjermanisë naziste.